Episodi i 12 i sezonit 6 podcastit Flasim. Fillojmë si çdo të diel me shënimet e javës. Këto shënime të javës nuk mund të nisnin ndryshe përveç se fillimisht duke u ndalur tek vendimet e Bordit të Transparencës, i cili është vënë në lëvizje për të reflektuar impaktin e luftës ndaj regjimit kriminal të Teheranit mbi çmimet në tregun e naftës, duke shmangur abuzimet me këtë impakt në dëm të konsumatorëve. Sipas të dhënave të Bursës së Mesdheut, në ditët e fundit pati një ulje të çmimeve të nënprodukteve kryesore të naftës dhe në përputhje me këtë zhvillim, Bordi i Transparencës reflektoi menjëherë edhe uljen e çmimit në vend, duke bërë atë që ka detyrë të bëjë, përcaktimin e çmimeve tavan dhe pamundësimin e abuzimit me situatën në dëm të konsumatorit. Ajo që është e rëndësishme të kuptohet është se ky mekanizëm lidh drejtpërdrejt çmimet në Shqipëri me lëvizjet në tregje ndërkombëtare dhe jo me vendime të njëanshme të operatorëve vendas. Dhe kjo do të thotë që në varësi nga lëvizja e çmimit në bursë, bordi qëndron vijimësisht në anën e konsumatorëve, e drejtuesve të mjeteve, e qytetarëve dhe ruan kufijtë e qartë mes çmimit të rritur objektivisht si rezultat i lëvizjes në tregun ndërkombëtar, prej ku edhe importohet nafta në Shqipëri, dhe nga ana tjetër abuzivizmit që në këto raste nëse gjen shesh bën gjithmonë përshesh. E theksoj edhe një herë, bordi nuk vendos çmimin e naftës arbitrarisht, nuk ul çmimin e naftës duke vënë në rrezik vetë kapacitetet e furnizimit, por thjesht dhe vetëm mbikëqyr lëvizjen e çmimit dhe nuk ju lejon operatorëve që të luajnë pas kurrizit të konsumatorëve. Roli i tij është të sigurojë transparencë dhe nga ana tjetër të jetë gjithmonë në vëmendje për të mos lejuar edhe shkelje të vendimeve të tij, të cilat pastaj shoqërohen me masa të menjëhershme deri në pezullimin e aktivitetit për operatorët që nuk respektojnë rregullat. Deri tani, duket se gjithçka funksionon ashtu siç duhet, por do të bëjmë çmos që deri në përfundim të kësaj situate që nuk varet aspak nga ne, gjithçka të jetë transparente dhe asgjë e tepërt të mos cënojë konsumatorët. Këtë javë u zhvillua edicioni i dytë i Matchmaker Albania, një aktivitet që mbledh rreth 1200 pjesëmarrës, afro 500 investitorë ndërkombëtarë nga më shumë se 40 shtete dhe krijon kësisoj një mundësi reale në një hapësirë konkrete ku idetë, projektet dhe synimet për të krijuar sinergji në funksion të bashkëpunimit për të investuar në Shqipëri marrin formë përmes qindra e qindra takimeve të drejtpërdrejta mes përfaqësuesve të sipërmarrjeve të ndryshme që pikërisht ky aktivitet ju mundëson të njihen konkretisht me projektet e njëri-tjetrit apo me projekte të cilat presin partneritete të reja, si nga sektori publik ashtu dhe nga ai privat. Dhe ajo që unë ndi e qartë edhe në këtë edicion të dytë ishte rritja e interesit, rritja e mundësive reale të konkretizueshme në bazë të interesit reciprok që kthehet pastaj në angazhim dhe prania e plot kompanive të njohura ndërkombëtare, që nuk janë në Shqipëri më thjesht për një prezencë simbolike apo të rastësishme, por që janë në Shqipëri sepse Shqipëria shihet gjithnjë e më seriozisht si destinacion për investitorët. Kjo lidhet drejtpërdrejt edhe me çka unë theksova në fjalën time në hapjen e këtij edicioni të dytë të Matchmaker Albania, se Shqipëria nuk është më në fazën ku prezantohet si një vend me potencial për të ardhmen, po është në një fazë të re ku e ardhmja është sot. Dhe ajo çka mund të thuhet me plot gojën është se tani më modeli që ne trashëguam kur erdhëm në qeveri, një ekonomi e bazuar në koston e ulët të krahut punës, i ka lënë vendin një modeli që krijon vlerë shtuar, që krijon cilësi dhe partneritete afatgjata të qëndrueshme. Modeli i dikurshëm që ishte modeli i një vendi me 2-3 milion turist, ku për turist numëroheshim edhe ne shqiptarët sa herë hynim dhe dilnim dhe me 300-400 milion euro investime të huaja në vit mesatarisht, i ka lënë vendin një tjetër modeli në një vend që ka 12 milion turist në vit dhe ka kapërcyer shifrën e 1.5 miliard eurove investime të huaja në vit, duke u renditur qartësisht në klasifikimin e vendeve të këtij rajoni si vendi me transformimin më të madh dhe më të thellë të dekadës së fundit. Pikërisht me shënimin e mëparshëm lidhet shënimi tjetër për ekonominë, e cila vijon të rritet dhe ruan trendin e vet pozitiv. Shifrat e publikuara të rritjes ekonomike për tremujorin e fundit të vitit 2025 japin një pasqyrë të qartë të ecurisë së qëndrueshme ekonomike të vendit dhe përcaktojnë qartësisht se edhe në tremujorin e katërt rritja shkoi në afro 4%. Një tregues që konfirmon vazhdimësinë e një ritmi të qëndrueshëm zhvillimi gjatë gjithë vitit të shkuar dhe viteve të mëparshme. Dhe ajo që ka rëndësi të theksohet është se ekonomia vazhdon të diversifikohet dhe çka është e rëndësishme në këtë pikë është se Shqipëria nuk është më një ofertë ekonomike për të gjithë ata që duan të krijojnë sipërmarrje, që duan të rrisin ekonominë e tyre, që duan të investojnë duke ardhur nga jashtë, thjesht dhe vetëm në një apo dy drejtime, po në thuajse çdo drejtim. Vazhdon, vazhdon, vazhdon me këmbgulje lirimi i hapësirave publike dhe imponimi i një statusi të ri të hapësirës publike. Nuk është e lehtë, është lufta me një mentalitet të rrënjosur me sa duket ende më thellë se sa këto 30 e kusur vite, me sa duket i kombinuar dhe me mentalitetin e përpara kohës kur hapësirat publike ishin hapësirat e një shteti unik në një diktaturë të ashtuquajtur të proletariatit, ku proletarët i kishin të gjitha me fjalë dhe i kishin të gjitha bashkë, por s'kishin absolutisht asgjë. Në ndërkohë që procesi, siç e kam thënë qysh në krye të herës, mbasi kemi fituar mandatin e katër, nuk është një proces i përkohshëm, nuk është një aksion i një jave, një muaj, dy muajsh, por është një angazhim i vazhdueshëm, i vazhdueshëm, i vazhdueshëm për të rivendosur rregullin në përdorimin e hapësirave të përbashkëta. Vetëm në Tiranë, ku janë identifikuar shumë problematika që lidhen me zaptime hapësirash publike, janë çliruar rreth 140.000 metra katror që nuk janë pak, ndërsa në zona si për shembull zona këtu në qendër janë ndërmarrë edhe ndërhyrje shumë të forta për të siguruar çlirimin e hapësirave publike. Ajo që ka rëndësi të thuhet është se në të njëjtën kohë po shtrihemi dhe në zonat e banuara rurale, po shtrihemi edhe në zonat që natyrisht dhe pikërisht pse janë zona me interes turistik, nuk mund të jenë pika ku hidhen inerte e ku ngrihen ngrehina të pakuptimta pa leje dhe paralelisht po ecim me modelet e reja që do të zëvendësojnë ato të vjetrat në bazë të studimeve të bëra nga arkitektë dhe në bazë të punës të bërë nga bashkitë si edhe po përfundojmë rregulloren e përgjithshme mbi bazën e të cilës pastaj të gjithë ata që funksionojnë në sipërmarrjen që lidhet me shfrytëzimin e hapësirës publike do të kenë të qartë se ku janë kufijtë e tyre. Dhe faktikisht parimi i thjeshtë do të jetë 70 me 30% të një hapësire ku 70 përqindshi do të jetë gjithmonë i publikut, do të jetë gjithmonë i komunitetit, do të jetë gjithmonë i atyre që ecin në këmbë. Dhe në mbyllje të shënimeve, dua të nënvizoj se kemi hyrë tani më në një fazë të re komunikimi më të drejtpërdrejtë dhe natyrisht në të gjithë territorin ku do të angazhohemi me një cikël takimesh me komunitetet në të gjitha qarqet për të folur për këtë moment të rëndësishëm të vendit, për punët që kanë nisur në këtë mandat të katërt, për punët që do të nisin së shpejti dhe natyrisht për të dëgjuar njerëzit edhe në funksion të organizimit që si gjithmonë ne e nisim me kohë për atë që do të jetë fitorja e ardhshme shembullore e Partisë Socialiste vitin e ardhshëm në zgjedhjet vendore. Në këto takime do të flasim për punët e Shqipërisë, do të flasim për çka po ndërtojmë, do të flasim për çka shohim si pengesa për t'u kapërcyer, do të flasim për gjithçka njerëzit do të duan të ndajnë me ne apo duan të dëgjojnë nga ne dhe patjetër do të ndajmë me njerëzit ato që janë sfida tërësisht të përbashkëta ku natyrisht përgjegjësia kryesore i takon dhe s'ka se si të jetë tjetër qeverisë. Rikthehemi në episodin e 12 të sezonit 6 podcastit Flasim. Unë jam Argjent Goci, themelues i Electric Cars Albania, kompania lider në importin dhe tregtimin e makinave elektrike në Shqipëri. Do donim të bëheshim pjesë e podcastit Flasim për të ndarë një përvojë mbi tranzicionin drejt transportit elektrik në vend. Jemi të parët që kemi bërë diferencimin e Shqipërisë nga rajoni në tregun e mjeteve elektrike, automjeteve elektrike. Kështu fillon letra e Argjentit, i cili është këtu pasi e ka drejtuar këtë letër në flasim kryeministria.al që është dhe adresa e këtij podcasti për këdo që dëshiron të vijë dhe të ndajë eksperiencën, të ndajë historinë, të ndajë uh, çka beson se ia vlen të ndahet me tjerë dhe të bëjë dhe reklamë falas kuptohet kur është fjala për njerëz të angazhuar në sipërmarrje të vogla apo më të mëdha, ndërkohë që një tjetër uh, letër që ka hyrë në radhën e të ftuarve vjen nga Biocosm Laboratory që dëshiron të shprehë interesin për të qenë pjesë e një prej episodeve dhe qëlloi të jetë pjesë e episodit të 12. Në kuadër të ftesës që uh, keni shpallur për bashkëbisedime dhe uh, me përfaqësues të nismave të ndryshme. Biocosm Laboratory është një kompani shqiptare specializuar në kërkimin, zhvillimin dhe prodhimin e kozmetikës natyrale dhe organike, e certifikuar sipas standardeve ndërkombëtare, mbi një dekadë përvojë, 600 formula të zhvilluara. Një nga arritjet tona më të fundit është implementimi i makinerive refill për produktet e kujdesit personal. Besojmë se pjesëmarrja jonë në podcastin tuaj do të ishte një mundësi e vlefshme, këtë do ta shikojmë, por gjithsesi mbetet ta provojë Nerta, e cila është këtu e ftuar nga Biokomi, autorja e letrës, dhe letra e tretë dhe e fundit. Unë jam Marius Myzeqari, CEO i Alb Manufacture dhe autori i projektit One Health Concept, një qasje inovative që lidh shëndetin e tokës, bimëve, mikroorganizmave, kafshëve dhe njeriut në një cikël të vetëm përgjegjësie të përbashkët. Besoj se ky vizion i mbështetur në praktikë, shkencë, filozofi, punë, përfaqëson një model të ri zhvillimi që mund t'i shërbejë Shqipërisë si shembull i prekshëm i transformimit pozitiv, duke filluar nga toka te bimët, kafshët dhe deri tek mirëqenia njerëzore. Argjent, ju keni edhe një përfaqësi në Kosovë, mos gabohem? Po, kemi edhe Electric Cars Albania në Kosovë. Sipas letrës së shkruar. Po. Ti je 38 vjeç, ke lindur në Tiranë, je baba i tre fëmijëve, t'i po, kesh me jetë. Faleminderit. Diplomuar në shkenca komunikime, por fokusuar në fushën e teknologjisë dhe inovacionit. Bukuri. Si kalove nga shkenca e komunikimit tek teknologjia dhe inovacioni? Vitin e fundit të universitetit e lashë përgjysë, sepse pata një ide për të hapë një biznes, biznesin e parë që hapa në 2011-ën, ishte Merr Taksi, kompani taksish, kompania e parë për kohën për kompani e organizuar me taksi, me call center, me gjithçka, makinat blera nga ne, shofer me rrogë fikse, dhe pastaj mas 10 vitesh që ishim ke kompania taksive, duke kërku në treg për të shtu makina të reja, kalum ke makinat elektrike, pastaj ke makinat elektrike na u desh një importer i besueshëm, kështu që udhëtova në Kinë, atje u prezantova me importerin që kam sot bashkëpunëtor dhe përveç makinave që ti përdor vetë për taksi, ato më sugjeruan që ti për taksi sa mundësi ke, sa makina do blesh, pse nuk shef që ti të shesësh makina taksi. Dhe aty ishte një dritë jeshile për këtë lloj biznesi dhe iniciative që mora. Edhe besoj që kemi ecë goxha me hapa të mira. Tani juve i merrni makinat të gatshme apo dhe i bëni ndonjë gjë këtu? Jo, makina është siç del nga fabrika. E gatshme. Si pra nuk bëni nuk bëni komponentë ose jo, kemi pjesë këmbimi, kemi servisin, po. mirëmbajtjen. Qartë. Marius, si e lidh ti shëndetin e tokës me atë tonin? Ne prej disa vitesh jemi të angazhuar në një projekt i titulluar One Health Concept, i cili siç thatë edhe ju në citim që lidh tokën, ambientin, bimët, kafshët dhe njeriun në një infrastrukturë të vetme. Sepse çështja e shëndetit ne shikojmë çështjen e shëndetit të lidhur nga pikëpamja e përbërjes së secilit organizëm jetësor. Pra, nëse flasim për bimën, kafshën dhe njerëzit në nivel molekular për, përbëhen nga po të njëjtët elementë të cilët ndodhen në tokë. Në forma të ndryshme këto marrin zhvillime sipas përkatësisë që përkasin bimët që zhvillojnë veten e tyre në një cikël të gjatë biologjik, po ashtu kafshët dhe njeriu në fund. Pra nëse shkojmë në nivel molekular, të treja këto forma jete janë të njëjtë. Të cilët vijnë nga këto elementë që gjenden në tokë. Pra ne jemi e, polvere siamo e polvere diventeremo në këtë pikëpamje. Pra kështu edhe One Health Concept e shikon pikëpamjen e shëndetit si një të tërë në këtë pikëpamje. Ti ke një rast tjetër i çuditshëm i tryezës, se ky ka studiuar shkenca komunikimi tani merret me makina, ti ke studiuar, ti ke studiuar gjuhë italiane dhe letërsi italiane dhe merresh me polvere siamo, polvere diventeremo, por ke bërë dhe më pas administrim biznesi. Po. Administrim biznesi e ke bërë këtu apo në Itali? Këtu. Pastaj ke shkuar në Itali dhe ke jetuar në Itali. Jo, përpara se përpara se zhvilloj arsimin e lartë, kam qenë në Itali. Emigrant. Ishe me prindrit apo Jo, vetëm, vetëm. Sa vjeç vajte në Itali? 18 vjeç. 18 vjeç. Edhe qëndrove disa vite, pastaj erdhe këtu dhe bëre arsimin e lartë. Po. Çfarë bëre në Itali? Punë të ndryshme. U nisëm bashkë me disa miq për të parë mundësinë nëse do arrinim të bënim punë punë të ndryshme në shërbim, bar, restorante dhe hoteleri. Pastaj më vonë gjatë marrjes së dokumenteve italiane vazhduam edhe me vazhdova edhe me punë të tjera, magazinier, shofer etj etj. Po për punë të rëndomta që ofroheshin për emigrantët, të cilët përpiqeshin të donin një të ardhme në një vend të huaj. Dhe më pas u kthya në Shqipëri për shkaqe familjare. Ti je ekzaktësisht andej nga ke edhe mbiemrin, po? Po. Në që ja. Nuk ngatërrohemi dot. Ndërkohë, Nerda ti ke studiuar në Athinë. Po. Unë kam studiuar biologji, kam filluar të prodhoj produktet e mia të para kozmetike para se të studioja, pra e kisha një pasion. Më pëlqente të gjeja ingredientë të ndryshëm dhe me ato që kishim na gjendeshin në shtëpi dhe të prodhoja produktet. Uh, kur kam mbaruar studimet për biologji, jam specializuar më mbrapa tek pjesa e kozmetikës organike. Po në Greqi vajte për studimet e larta apo ishe më përpara? Jo, un kam qenë që në klasën e dytë në Athinë, jam rritur atje. Ah, ke vajtur me prindrit. Po, pa, kam vajtur me prindrit dhe më mbrapa dhe studimet si pasojë e jetesës aty. Ë, uh, vijuan atje. Po u ktheve menjëherë pas studimeve apo jo, ndonjë ca? Unë vazhdova, kam tre fëmijë, ndërkohë kam lindur fëmijët andej dhe i kam rritur deri në një farë moshe. Vazhdova të kem laboratorin tim të parë në Athinë, por fokusi im kryesor çuditërisht ishte Shqipëria. Pra unë prodhoja produkte që i prodhoja në Athinë dhe me një lloj mënyre në ato vite, ndoshta me postë ose me autobuza, i sillja ato në Shqipëri. Kur e pashë që tregu im më i madh dhe fokusi ishte në Shqipëri, Më pëlqeu ideja që të kthehesha pavarësisht se e gjithë familja ime, prindrit, motrat, vëllezërit, vazhdojnë të jetojnë në në Greqi. Janë atje akoma. E, po. Erdhëm si familje pastaj dhe u stabilizuam në qytetin e Lushnjës, ku bërëm dhe laboratorin tonë të parë të kozmetikës organike në Shqipëri. Dhe pastaj? Uh, më mbrapa u munduam shumë sepse unë nuk doja të isha thjesht një laborator që prodhoja produktet uh, kozmetike që ishin vetëm për laboratorin tim, le të themi, kishte shumë kërkesa, uh, të cilat na vinin edhe nga jashtë emaile apo uh, kërkesa për të prodhuar linja të treta, pra për t'u zgjeruar si laborator. Aty pastaj filloi ideja që të prodhonim pak më në sasi më të mëdha dhe ndërkombëtarisht le të themi. Dhe uh, filloi të krijonim laboratorin Biocosmi, i cili ka tani gati 10 vite në tregun shqiptar që prodhon dhe jemi në disa shtete. Ne kemi në qytetin e Lushnjës, jo, nuk e kemi transferuar, po pavarësisht se jetojmë vetë në Tiranë, unë shkoj çdo mëngjes në Lushnjë dhe kthehem në mbrëmje. Bravo. Uh, dhe më pëlqen që kam aty. Uh, jo, unë jam nga Saranda, është bashkëshorti nga Lushnja. Ah, se vajtur në fshatin e burrit. Po. Ti je sarandjote? Po. Je një orë në... Në Greqi. Greqi më bërë. Aha. Argjent, po, kur vendose të merresh me taksit, si e fillove, si e ngrite investimin e parë? Se ke investimin e parë, gjithmonë të gjë. Është histori shumë e gjatë, po do mundohem Ta mbledh shkurt. Kemi kohë. Unë isha bashkë me shokun tim, ai kishte një kompani makinash me qera. Diçka ndodhi në një moment se nuk po ecte mirë kompania me qera dhe Po makina jo elektrike, makina Jo, ishte 2011-a. Ishin makina benzinë, i shtum dhe impiant gaz për t'u bërë çik më më ekonomik. Ishim në udhëtim në Maqedoni, atje takum dikë që u merrte me GPS-a. Ai po montonte një flotë taksish GPS-ash, ne ndërkohë unë isha me këtë shokun për makinat me qera të këtij që i donte për flotën e vet. Dhe aty më lindi ideja që me që këto kanë sistemin, që sistemi ishte shumë i rëndësishëm në atë kohë për të ndjek taksin, GPS-in, radion, kontrollet e shoferave, pse mos ta hapim Shqipërinë, ndërkohë që kompania e makinave me qera në atë kohë nuk po ecte shumë mirë, nuk po performonte. Me këtë plan biznesi shkova ke banka dhe fola me bankën, ndërkohë që këstet po vazhdonin, po iknin nga duart, nuk po paguheshin siç duhej, banka kishte interes që makinat të paguheshin. Unë erdha me këtë idenë e re dhe ishim unë të paktën isha me 0 lek. Pra nuk kisha mundësi të paguajsha down payment 20%. Bankës i erdhi kjo oferta, i duk ofertë e mirë, më dha mundësinë që ti licenconim taksi për kohën. Kështu filloi biznesi. Pastaj duke u marrë në fillim taksia të zë shumë orë të ditës, domethënë edhe të natës, ishte ditë e natë punë. Se bëj edhe vet, bëj edhe shoferin e taksistit tash. Shofer nuk e bëja, bëja dispatcher, ke Ishe vetë, tele, telefonist dhe kisha GPS-at parë që kontrolloja shoferët. Kështu. Do të ishe shoferi shofera, do. Shofer, Në farë mënyrë i drejtoje ku shkon, ku shkon. Pak a shumë. Po, sa vjet u bën tani nga momenti kur fillove këtë? 15 vjet. Po, nga ajo zyra apo tryeza e parë e kontrollit që ke pasur atëherë. Po. Që duhet të ketë qenë shumë modest. Modeste sot, çka ka ndryshuar? Sot është pesëfishu flota që fillum. Sot kemi diku 100 makina në rrugë. I keni në gjithë Shqipërinë apo i keni Tiranë kryesisht, në Tiranë. Nga Tirana çojmë. Po pra, po bëjnë, do të janë edhe për jashtë Tirane. Po, janë edhe për jashtë Tirane, gjithë. Sa e kanë autonominë? Makinat që sot kam, zakonisht autonomia është 600 kilometra, makinat bëjnë 500. Do të thënë ne mund ta mbulojmë Sarandën vajti ardhë, por nëse shoferi ecën me kujdes, 80 km në orë, 90 që të ruaj baterinë. Po kjo nuk është problem se ka karikus në Shqipëri. Biles kemi dhe aplikacion ECA Charger, që kemi vënë gjithë karikusët në Shqipëri ku janë karikusët fast charge, dhe kështu çdo njeri orientohet ku janë karikusët, shef sa kilometra ke. Pra po themi shkojmë Sarandë, kthehemi, na duhen dhe 100 kilometra për të ardhur. Nuk ke nevojë ndalosh me makinë të karikosh një orë, mjaftojnë 10 minuta karikim, çerek ore, ti merr 100 kilometra, kthehesh Tiranë. Mm. Kjo është mënyrë organizuar shumë mirë. Sigurisht infrastruktura e karikuesve duhet gjithmonë shtohet, me ritmin që po shtohen makinat elektrike, Po, duhet të vinë edhe karikues. Po kam përshtypjen është edhe OSHEE ka filluar një Ka filluar po, ishte në 2026-ën, tani ka një projekt në çdo pikë kufitare lidhje me qytetet do vjen karikuesa. Kjo na ndihmon shumë edhe në shitje, ndihmon shumë edhe për turistët që duan të vinë me makina elektrike. Do të thënë është autonomia 500 km, po është goxha, po, Shqipërinë është Shqipëria është perfekte për makinat elektrike. Dimri është i butë, vera është normale, se kur ka shumë dimër bin që kilometrat, më harxhohet energjia për të ngrohur baterinë, sistemin, kondicionerin, gjitha këto harxhojnë baterinë. Po duke qenë në Shqipëri dimri është do i bie edhe autonomia në dimër. Sa i shkon? Pak, 10% më pak, 50 km më pak. Po 450 dramatik. Jo, është super. Do të thënë veni në Europë që ka më shumë makina elektrike është Po ju jeni të vetmit që keni taksi elektrike në treg? Jo, në treg të gjithë kompanitë tash i kanë makina elektrike. Të paktën në Tiranë 100%. Është pa nga ana ekonomike, s'ka mirëmbajtje, vaj filtra, as filloj mirëmbajtje, vetëm karikoje, dil në punë. Po të gjitha këto që janë këtu në Kinë janë marrë makinat apo ka edhe nga produkte të tjera? Si isha dy luanka sot bota, një Azia, një Evropa. Do të thënë Europë, Azi, këto janë dy vendet kryesore. Sigurisht që Kina ka më shumë. Po nëse do bëje një krahasim mes të dyjave, nga pamja e që ato ofron makina apo njësoj? Është e njëjta makinë, e njëjta fabrikë. Do të thënë Europa të gjithë plantet e prodhimit po i kalon në Kinë. Litiumi më i lirë, krahu punës më i lirë dhe jo vetëm më i lirë, po edhe më i mirë në prodhimin e produktit përfundimtar. Më shumë. Në më 80% e makinave sot në Shqipëri janë nga Kina, nga fabrikat e Kinës, se mund të jetë. Leapmotor që është edhe për Europë, po prodhon dhe në Kinë. Më në njëjta makinë për tregje të ndryshme. Do të thënë 80% e makinave elektrike që janë në Shqipëri janë nga Kina. Janë nga Kina. Po si kosto e marrjes makinës nga atje këtu etj etj në krahasim me Europën apo del më lirë prapë? Krahasim me koston e makinës, transporti nuk ka një peshë shumë të madhe. Do të kosto makinës në Kinë del 40% më pak se ç'është në Europë për të njëjtën Si çmim. Si çmim, sepse Europa ka standarde që kërkon certifikime dhe vetëm për certifikime ti do pagush nga 5 deri në 8, 9, 10 mijë euro ka raste. Më që janë certifikime që shkojnë në për kompani që merren me këtë punë. Mm. Do është një rritje artificiale e vlerës makinës. Ndërkohë që në Shqipëri mjafton certifikata që është certifikata e fabrikës. Mm. E, është super okay. Do nga Shqipëria kemi shumë kërkesa dhe vendet e Ballkanit edhe më tej që kërkojnë blejnë makina. Të paktën unë si Electric Cars Albania kam shumë njerëz që vijnë. Ti bën distributorin? Distributorin drejt për drejt jo, po qofse vjen dikush nga Bullgaria, të flas rast konkret, që kërkon tre makina që unë do ja shes. Më vjen, i targon në Shqipëri, merr makinat, pastaj ka hapa se si ai mund ta targojë atje, bën homologim individual për makinën. Pra në qoftë se kjo makinë duhet plotësojë ca kushte kur them, për kur them distributorin gjithsesi domethënë ti ti edhe shet makina. Po. Dhe si të duket ritmi i shitjeve, rritet? Në 2025-ën u shitën 6200 makina në total në Shqipëri elektrike, ndërkohë që deri në 2024-ën total në rrugët e Shqipërisë ishin 6000 makina. Mm. Pra u dyfishu flota e makinave. 2026 mendoj do e kaloj 10000 makina elektrike në rrugë, po. Mm. A, në total? Në total, në Shqipëri. Do me thënë, faktikisht, do, do shiten më shumë, thua ti. Në 2025-ën ishte 50% për makinat e reja, një në dy makina ishte elektrike që shitej. Do me thënë 50% e makinave që shiten në vit në Shqipëri janë elektrike. Më jemi në nivelin e Norvegjisë, po Norvegjia ka naftën, ne kemi ujin e Drinit, diellin e Karabastas për të kariku makinat. Ato kanë naftën prapë dhe ato kanë makina elektrike. Do të mendoj që është një ekonomi që rri mrena shtëpisë, duke qenë që ne karikojmë me korrent dhe nuk blejmë naftë. Ti import. Ti ke hallin e makinës më të rëndësishme që është trupi jonë. Patjetër. Po edhe ajo. Çfarë janë ato produkte atje? Ky është produkti i fundit që kemi nxjerr për konsum njerëzor, është suplement ushqimor, i cili përdoret për forcim imunitar dhe për suport ndaj sistemit gastrointestinal. Është një produkt natyral i cili vjen nga toka, është ekstrakt humusi, pra acid humik, merret ekstragohet nga humusi i formacioneve gjeologjike dhe vjen në mënyrë sa më natyrale deri tek njeriu. Ë Kjo është ajo ura lidhëse që bën, ky është produkti që ne kemi përdorur për fazën pilot për implementimin në shkallë të gjerë të vendit. Ky është produkti emërues i përbashkët që lidh tokën, bimën, kafshët dhe njeriun në një framework të përgjithshme. Sepse është elementi kudo gjendur. Ku i testoni ju këto? Për në tregun e Shqipërisë është AKU-ja përgjegjëse për për nxjerrjen në treg. Ne punojmë me laborator në Zvicër sepse kemi partneritet me kompani zviceriane, cilët bën komercializimin e produktit në nivel evropian dhe global. Dhe nxjerrin dhe në tregun evropian këto? Po, jemi duke bërë disa kontrata duke parë nëpërmjet partnerit tonë zvicerian për tregun meksikan dhe për tregun amerikan. Jo në Europë akoma. Akoma në Europë jemi duke diskutuar. Në nëntor kemi qenë, kemi bërë një prezantim me ftesë të Novartis, Basel, kemi bërë prezantim të produktit dhe të gjithë linjës One Health, sepse karta jonë teknologjike shkon rreth 186 produkte që vijnë po nga natyra. Pra është nutraceutik, naturopati dhe produkte me ingredient aktiv natyral. Çfarë ju thanë ata? Ne kemi hapur një uh, urë bashkëpunimi me ta në rast se duam të zhvillojmë Produktet tona tek kampusi i tyre në Basel, por kushtet që kemi ne aktualisht në nivelet që jemi ne tani nuk jemi të përshtatshëm për ta bërë këtë lloj bashkëpunimi, sepse kërkon dhe angazhimin nga ana jonë, se kontrata po patjetër. Edhe si çështje infrastrukture nuk jemi në atë nivel scale-it për të bashkëpunuar me ta. Pavarësisht se projekti u përqafua shumë gjerë nga të gjithë ekipi paneli shkencor që priti prezantimin ton atje, por arritëm në konkluzionin që në fazat të cilët jemi nuk mund të vazhdojmë. Ne nuk kemi edhe që të lëshojmë formulat tona, të japim patentat tona, duam të zhvillojmë vetë. Dhe ideja është që për momentin kjo marrëdhënie me këtë kompani ka ngelur e ngrirë deri në fazat e ardhshme të zhvillimit, sepse ne po mundohemi që këtë program ta zhvillojmë në nivel kombëtar. Pasi është një projekt i cili ka koincidenca e ka sjellë që të konvergoj edhe me rekomandimet e kapitullit të fundit të Bashkimit Evropian mbi sigurinë ushqimore, mbi çështjet e mjedisit, mbi çështjet e shëndetit publik dhe digitalizimit të sistemeve ku lidhet food chain-i nga bima deri tek njeriu. Pra ne po mundohemi që këtë projekt e kemi hartuar si strukturë për të financuar nga Bashkimi Evropian, sepse është, por jo se ka qenë koincidencë me çështjen politike të Shqipërisë të kapitullit të fundit të rekomandimeve të Bashkimit Evropian, sepse ky projekt ka nisur vite më përpara, pavarësisht se ne kemi nxjerr kompaninë e kemi hapur në 2022-shin dhe produkti ka dalë në treg në 2024-ën si produkt. Kemi dashur ta konkretizonim edhe pse nuk jemi në nivelin e duhur industrial për prodhimin e këtyre produkteve, ne kemi dashur ta konkretizojmë me produkt faktik, pasi është më e lehtë edhe për t'u prezantuar, por edhe për t'u qasur ndaj bashkëpunëtorëve të tjerë kombëtar apo edhe ndërkombëtar. Laboratori në Zvicër ju bën testin për çdo produkt, ë? Po. Ata bën gjithë facilitetin e testimit të produktit, por edhe të komercializimit të tij. Ata e prezantojnë produktin tonë në nivel global. Çfarë ju duhet juve nga pamja financiare për ta ngritur në një tjetër nivel tani gjithë këtë aktivitet? Ne kemi hartuar një projekt mirëfill që është gati për të implementuar, është gati për të financuar. Ne është një projekt i cili kërkon të ndërtojë një greenfield modular i ndarë, sepse kemi të bëjmë me ekstrakte të principeve aktive natyrale, por edhe të përpunimit të mineraleve, si në rastin tonë që është acidi humik. Fati jon për Shqipërinë është që ne kemi një depozitat më të pasura të acidit humik në rajon dhe ndodhet në zonën verilindore të Shqipërisë, në zonën e Korçës, Pogradecit. Çfarë do të thënë Greenfield modular? Greenfield modular është jo niveli i fabrikës prodhimit zakonshme, por është një qendër prodhuese e cila është ndarë sipas kategorisë së inputit që merr. Në këtë rast ne kemi inputet biomasa të ndryshme që vinë, se është i trajtuar, që vinë nga agropërpunimi, që vinë nga bujqësia, që vinë qoftë edhe nga trajtimi estetik i florës, i pemëve që dekorative që ne bëjmë. Çdo biomas është e mundshme që gjenerohet dhe në shumë raste përbën edhe ndotje dhe përbën edhe problematika të ndryshme në zinxhirin e ambiental. Për ne është input dhe është lëndë e parë e cila merret dhe përkthehet në një produkt final ose produkt i zhvilluar në nivel B2B, business to business, pra që shkon në ekonomi të ndërmjetshme, ose produkt final si në rastin konkret që kemi këtu Dr. Nature. Çfarë investimi çfarë përmasë ka ky investim? Faza fillestare është diku tek 5 deri në 5.3 milion euro që nevojitet për të ndërtuar këtë greenfield, këtë modular, Por edhe për të ndërtuar, sepse ndërtohet bashkërisht edhe me një laborator research and development që na nevojitet ne që t'i bëjmë vetë këtu në vend kërkimet dhe zhvillimet të produkteve tona, mos t'i bëjmë më në Zvicër, por t'i bëjmë këtu në Shqipëri. Ne i kemi të gjitha kapacitetet teknologjike, know-how-in, të gjithë e kemi që mund t'i realizojmë këtu në Shqipëri këto produkte. Edhe më gjerë madje. Jemi nga i njëjti qytet. Po, Jemi edhe një lagje. E pash po tundje kokën dhe më duket si i informuar për Unë kam po studiuar bimët dhe kam më së miri njohuri mbi to, madje unë jam specializuar mbi vajrat esencial. Dhe fakti që erdha në Shqipëri dhe u ktheva në vendin tim, ishte një ndër pikat tek lista ime e gjërave që dëshiroja që unë të krijoja në një 10 vjeçar, distilimi bimëve medicinale. Normalisht për produktet e mia. Unë këtu ju kam sjell disa juve. Nëse do t'i shikoni dhe këto janë me bimët e malësisë të madhe, pra këtu janë një set për flokët, janë për zonjën Linda dhe këtu janë për ty. Aha. Kemi filluar nga zonjat një herë dhe pastaj kemi përdorur hithrën tek ky seti, rozmarinën, dafinën, sherebelën dhe livandon. Ndërsa këtu kemi një set për meshkujt, i cili është dedikuar dhe me emrin Nur, si vet bukuria. Nur është drita, po? Është bukuri, është një ndriçim, po. Është dritë. Po. Po pse e ke bërë të zezë meshkuj, apo? Shumë për të qenë më fin. Dhe kemi të gjithë gamën, duke filluar që nga pastrimi i fytyrës, produktet që janë elementare për një mashkull apo për mirëmbajtjen e një burri në ditët e sotme. Nur. Bukur. Dhe këto të gjitha prodhohen këtu. Po. Nga e gëzhë. Ne të gjitha lëndët e para i sjellim nga Europa si vitaminat, acid hialuronik, kolagjen. Por ama çfarë kemi të bëjmë me bimët medicinale, duke qenë se ne jemi një klimë mesdhetare, Shqipëria ka klimën më të përshtatshme dhe bimët medicinale më të mira që mund t'i kishim nga kushdo shtet europian. Po ke edhe porosi nga jashtë? Po, ne si fillim kemi pasur porosi dhe kemi pasur sfida shumë të mëdha për të hyrë në tregun europian, por dhe ndërkombëtar. Ne jemi në New Jersey, në Amerikë. Kemi kaluar të gjitha kontrollet e FDA-s, kemi marrë të gjitha kualifikimet për të arritur në New Jersey dhe kemi arritur të jemi aty këtu dhe 3 vite tashmë. Jemi në Dubai me një produkt që ishte shumë specifik dhe ishte për larjen e diamanteve ose të florinjve dhe donin në gradë organike. Na mori një kohë shumë të madhe kërkimesh, gati një vit, por arritëm të kemi një produkt shumë herë më të mirë se sa mostra që na kishin sjell pala e Dubait për të bërë një produkt tek ne. Aktualisht jemi në Angli, gjithashtu. Jemi në Zvicër, kemi linja, shumë linja për bebat. Zvicra ka qenë një rekord, kemi diku te 5 linja bebash, të cilat i eksportojmë dhe bashkëpunime që vazhdojnë të jenë në 3 vjeçarin e fundit nga Zvicra. Çfarë plani ke për nivelin tjetër? Mbasi kishim kaluar këto hapa që me shumë vështirësi arritëm, që është e drejta, hapi i radhës ishte se unë dëshiroja të vendosnim dhe të implementonim pjesën e refill për të shmangur plastikën dhe për të patur pak një ambient më të gjelbër dhe me më pak plastik. Vendosëm disa makineri nëpër Tiranë, pra jemi tek Tegu, tek Ringu, te disa qendra tregtare me makineri të refill. Dikush mund të shkojë të marrë paketimin, është një bidon alumini, i cili mund të mbushet deri në 30 herë dhe e mbush shampun e vet po aty në moment edhe më lirë, pra më ekonomikisht, por edhe përdor po të njëjtin paketim disa herë. Me këtë mund të ulim volumin e plastikës, pra ne kemi parë diku te 20% reduktimin e plastikës. Dhe ajo që kemi vendosur përsëri është që ne marrim paketimet tona mbrapsht, pra në qoftë se një klient riporosit tek ne, ne bëjmë 10% ulje, duke mbledhur të gjitha plastikat përsëri në laborator për t'i ripërpunuar dhe për t'i përdorur përsëri. Po, e kisha fjalën për shembull në rastin e bashkëlushnjarit të burrit tënd, se s'është jo, se ti e sa ndjodhje. Ai e tha që për të shkuar në një nivel tjetër, më duhet të bëj greenfield modular etj etj. Po ti ke një Po, normale, dhe ne kemi një hap të tillë, por dhe ne na duhet po e njëjta gjë, ashtu siç e përmendi, pra sasia e prodhimit duhet të jetë, do të ketë kapacitet prodhimi më të lartë, që kjo do të thotë që na duhet që të kemi edhe ne makineri më të mëdha, më automate, të kemi pjesën e kontrollit brenda laboratorit ton. Ne bëjmë self control për produktet tona, por pastaj analizat përfundimtare edhe ne i çojmë jashtë shtetit që i bëjmë. Dhe mbasi kemi bërë çdo dosje të mundshme për produktin ton, informojmë Ministrinë e Shëndetit, bëjmë upload çdo dokument. Ju vonon Ministria për përgjigje? Jo, çuditërisht jo, dhe madje kur kemi filluar përpara 10 vitesh, ishte pak vështirë se në treg në Shqipëri nuk e kishim kozmetikën si edukat dhe na kanë ndihmuar për të krijuar dosjen e produktit dhe për ta deklaruar atë dhe për të pasur mundësinë për të dalë në Europë, se pa atë dosjen e produktit ne nuk do ishim sot këtu ku jemi. Dhe çfarë plan investimi ke? Plani jonë investimit arrinte tek diku te 1 milion euro për të bërë një fabrikë më të madhe dhe të ketë kapacitet prodhimi të mjaftueshëm për të hyrë dhe në tregun komercial dhe jo vetëm atë të produkteve luksoze ose organike ose cilësia aq e lartë sa ne kemi sot. Është i qartë. Po ti çfarë plani ke për nivelin tjetër? Si e ke planin? Plan për nivelin tjetër? Unë sa kalova nivelin tjetër. Po mirë, po s'ka s'mbaron ti je i ri akoma. Po pastaj me tre fëmijë duhet të mendohesh se do të vrapojmë shpejt. Plan për momentin kam zgjerohem këtu ku jam, një servis më të madh, zgjerohem treg në Kosovë, futem çik më fuqishëm. Kosova nuk e ka për momentin heq TVSH-n e importit për makinat elektrike dhe kjo na penalizon pak, domethënë nuk është se shesim aq sa të donim të shisnim. Sigurisht ka dhe tregje Maqedonia, Mali i Zi që mund zgjerohemi edhe atje. Besoj një nga planet është zgjerimi i tregut. Kjo është fokusi kryesor. Nuk e di apo them një sekret apo jo, po jemi duke punuar brenda nesh për të ndërtuar një program të ri, që unë kam nxitur dhe besoj që shpejt do dalim në një konkluzion, që është pikërisht një program për të mbështetur nivelin tjetër të ambicies së atyre që kanë hedhur një bazë dhe që janë në kushtet kur për arsye pamundësie financiare nuk mund t'i kenë gati gjërat, por nuk e bëjnë dot hapin tjetër dhe vazhdojnë të përpiqen të krijojnë kushtet financiare. Një program i cili do të duhet të ketë disa instrumenta financiare për t'i dhënë akses ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, se ju mund të konsideroheni pikërisht po. ndërmarrje të vogla të mesme, nuk jeni të po. mëdha të mëdhenj. Në shkallë po. Që të rriten dhe faktikisht është një program që do të duhet të mbështetet nga një garanci sovrane. Siç mbështesim ato sipërmarrjet në bujqësi, se e tha zonja, mbështesim edhe pikërisht ndërmarrjet e vogla dhe të mesme me një instrument financiar ku shteti të bëhet garant në forma të ndryshme, ku mund të hyjnë bashkitë me një pjesëmarrje në varësi nga natyra e ndërmarrjes, dhe ku pastaj komponenti shtetëror tërhiqet në një moment caktuar kur bëhet shlyerja e detyrimit ose qëndron dhe merr pjesën e vet fitimit sipas rastit se ka lloj lloj instrumentash. Kështu që për këtë arsye duke parë që ka shumë iniciativa në territor që janë iniciativa njerëzish që e kanë hedhur hapin e parë dhe kanë krijuar një lloj qëndrueshmërie te hapi i parë dhe duan të hedhin të dytin ose kanë hedhur të dytin, duan të hedhin të tretin, por nuk janë akoma në atë kapacitet që të mund të gjenerojnë me fuqitë e veta më shumë kredi, më shumë mbështetje nga bankat. T'japim ne këtë. Këtë mbështetje. Kështu që shumë shpejt do ta lançojmë këtë program dhe besoj do jetë një program i bukur për gjithë ata si ju që kanë premisa të mira. Natyrisht në këtë pikë do luajnë rol edhe këto, si thosh, karta dhe performancës, në kuptimin ju keni, për shembull, certifikimet e laboratorit në Zvicër janë super pikë për të arritur. Ose certifikimet që ju keni, ose marrëdhëniet e qëndrueshme me një bazë prodhuese dhe me klientët, gjitha këto do luajnë rolin e tyre dhe ideja natyrisht do kenë rolin e tyre investime në teknologji, punësimi, edhe pse punësimi nuk është një pikë shumë e fortë në momentin kur futet shumë teknologjia, por ato bashkë kombinuara, inteligjencë artificiale, gjitha këto patjetër mbrojtja e mjedisit, ulja e ndotjes, një sërë komponentësh sipas kategorive. Edhe besoj që ju jeni kandidat shumë pozitiv për këtë lloj Shqetësimi për këtë lloj shtytje, edhe faktikisht ta nxisim, sepse shoh që kjo do jetë rruga edhe për të kthyer më shumë njerëz që janë më të kualifikuar që të marrin, si thosh, hapin e kthimit, duke pasur paga dinjitoze, duke pasur edhe një ambient pune që është dinjitoz. Ju e pagat besoj i keni lart. Pagat i kemi po një lloj si jashtë dhe ndoshta edhe më mirë. Edhe më mirë. Kjo është e drejtë, pra për ata që kanë kualifikime dhe kanë investuar. Dhe kanë taksa më pak se jashtë. Po. Mbi pagën. Për ata që kanë kualifikime dhe që kanë investuar te vetja atyre, normalisht kemi paga më të larta. Po, dhe besoj kjo është ke gjithë kompanitë tani, sepse problemi i kapitalit njerëzor është kryesori. Është globale. Keni ndonjë merak tjetër ju? Për të ardhur në ndihmë kësaj që sapo thatë, ne kemi organizuar dy projekte konkrete në ndihmë të One Health Concept. Janë dy projekte mbështetëse, një është mbi sigurinë ushqimore, mbi kapjen dhe eliminimit të aflatoksinës në zinxhirin ushqimor. Jemi në bashkëpunim, në diskutime me Universitetin Bujqësor dhe Ministrinë e Bujqësisë, kemi filluar kontaktet dhe jemi duke hartuar, dhe projekti tjetër është që ne kur ta nxjerrim një produkt made in Albania, si në këtë rast Dr. Nature, mos ta nxjerrim me certifikime zviceriane, prodhime shqiptare dhe të kemi këtë por Po në qoftë se do bësh tamam, bëj na doktor natyra, doktor Nature, bëj doktor natyra, a ke shqiptare, po. Edhe tingëllon dhe në gjuhën edhe në anglisht perspektivë. Natyra tingëllon bukur, po. Do thon këta grekët natyra, po s'ka problem. Natyra. Ne kemi lënë hartuar po prap një projekt studim kërkimor, studim klinik për ta realizuar të gjithë hapat e nxjerrjes që produkti në treg, ta organizuar këtu në Shqipëri. Dhe e kemi mundësinë për ta organizuar me suportin gjithmonë të laboratorëve partnerëve tanë që kemi në Zvicër dhe me suportin akademik të Universitetit Bujqësor dhe të gjithë institucioneve të linjës si AKSHI apo AKU-ja, qendra teknologjike Fushë-Krujës apo ajo e Lushnjës etj etj më. Perfekt. Keni një pyetje po? Pyetje? Po të kesh, po s'pate. Qa do lloj pyetje? Po qa të dush? Kam menduar pyetje që e më shumë jam kurioz të di. Nëse Edi 30 vjeç do të takonte Edin sot, qa do t'i thonte dhe qa do i thoje ti vetes të atë 30 vjeç? Po qa do i thoshe 30 vjeçari? Ati 30 vjeçari qa do thonte ty dhe ti qa do i thoje 30 vjeçari? Se ti je e ardhmja për atë. Dhe do t'i japësh një drejtim, po the. 30 vjeçari sot më do thoshe ku mi ke çu flokët më plak. Flokët? Ku mi ke çu flokët? I mje marrë po. Ku mi ke çu flokët më plak? Do thoshe 30 vjeçari. Kurse unë do i thosha 30 vjeçarit, aty ku je ti, unë kam qenë, këtu ku jam unë do vish ti. Po ti ke një pyetje? Unë kam një pyetje më shumë në lidhje me leadershipin, në pikëpamja përderisa gjithsecili nga ne është drejtues në një po, një pozicion drejtuesi në në të ambientin e vet dhe ju në pikëpamjen e leadershipit. Kush është se e lidh gjithmonë me mitokondrin tek fusha e ime që po mbuloj. Kush është ajo energjia që e gjeneratori i brendshëm që e ushqen Edi Ramën si leadership duke parë në kontekstin e mandateve të përsëritura dhe afatgjatë të qëndruar në këtë pozicion. Tani për leadershipin unë në radhë parë do të sugjeroja të lexosh një libër që është përkthyer në shqip. Unë kam bërë parathënien, po jo për parathënien time, por për librin, është një super libër i Henry Kissinger. Kissinger, po. Që është për leadershipin dhe flet për leadershipin dhe është fantastik. Ndërsa për mua personalisht ë uh, dhe që besoj është besoj e njëjta gjë që është për ty. Besoj që është një gjë që është për ato, që është për këto. Është ëndrra që shoh me sy hapur. Ditën që uh, nuk e shef një ëndërr me sy hapur, një ëndërr të madhe me sy hapur, duhet ta lëshosh pozicionin. Ashtu është. Kaloja njërit nga fëmijët ose kaloja shokut që ke pranë ose kaloja flas për ndërmarrjen se në rastin tim është më e thjeshtë, nuk ka uh, nuk e kam këtë këtë detyrë t'ia kaloj dikujt se kush e do duhet ta marrë. Por uh, sot ty të zgjon më herët se të tjerët ai ai Greenfieldi modular, pastaj ti e di që mbas Greenfield modular është një gjë tjetër që do vi mbrapa. Nertën e zgjon ajo nevoja për ato 1 milion eurot që i duhen për të shkuar një shkallë më lartë tek ajo fabrika që të mund të komercializoj produktin. Argjendin e zgjon me siguri ideja që t'i shohi taksitë e veta të qarkullojnë nëpër territor me pikat e karikimit, me rritjen e fluksit, dhe me siguri unë jam i bindur që do nivelin tjetër kur të kaloj, do kaloj tek do bëhet distributor, pastaj mund të hapi dhe të bëj asemblimin e makinave, pastaj mund t'i prodhoj ato makinat këtu etj. Domethënë, ose jo, nuk e di, po në momentin kur menaxhon atë që është arritur edhe nuk shef më tutje, po ndjen kënaqësinë e gjës që ka arritur, aty është momenti që nuk mund të udhëheqësh më, duhet dorëzosh stafetën. Ndërsa për mua është ajo që thash, është ëndrra me sy hapur që Shqipëria të radhë parë njëherë është ka qenë gjithmonë tek unë një ndjenjë hakmarrje për e them në sensin e shtysës pozitive për të mos qenë më shqiptarët njerëz që i shohin si njerëz me bisht ose që i shohin nga lart poshtë ose që kur shohin pasaportën shqiptare shtrëmbrojnë fytyrën ose që kur thua jam shqiptar shef tjetri sikur je sikur sa ke dalë nga burgu. Dhe po kështu për Shqipërinë. Dhe të dyja këto janë lidhura bashkë, se ti mund të jesh jashtëzakonshëm si individ, por nëse vendi nuk ta jep qetësinë që thush jam nga ai vend, ti përpiqesh, ti e thua. Por prap e ke të pamundur që të mos hysh nëpër konflikte pastaj. Unë kam bërë shumë konflikte të kësaj natyre. Kur kam qenë më i ri, domethënë jam konfliktet e mia i kam pas shumë të rregullta në raporte. Rregullisht kam vajtur, kam hyrë nëpër zyrat e policisë, mbasi bëja sherr se ose do ishte sherri nga që dikush tjetër para meje që vinte nga Shqipëria, kuptohet, do. Nxirrte pashaportën dhe i fillojnë ca pyetje idiote, pastaj unë do filloja ta ngacmoja atë policin aty, ai në fakt ashtu ja kishin thënë detyrën, ashtu do e bënte. Dhe gjithmonë më torturonte kjo gjë. Plus edhe pjesa tjetër që në fund fundit ky është vendi jonë edhe ideja që ky është vend shumë i bukur, por po kudo ku njeriu ka vendor, e ka sakatu në pikën që deri dje nuk bëje dot një fotografi. Nuk bëje dot një fotografi. Ku e çoje deri dje, ja ti ke qenë në 2000 në 2001, 2002, 3, 4, 5 në Itali. Ke sjellë shokë këtu, ku i çoje? Ça i tregoje? I tregoje Lushnjën? Maksimumi do t'i tregoje mikpritjen e shtëpisë tënde, do ta çoje, do e çoje në një restorant ku në një shok. Po ça t'i tregoje? Si, do kaloje, do t'i kaloje shpejt se ça të shifshin. Vend ekzotik. Ça të shikonin në qytet? Dhe kështu ishin gjitha qytetet. Ça t'i tregoje? Ça t'i tregoje nga Tirana në vitet e para kur isha kryetar bashkie? Ça t'i tregoje? Kjo s'ka. Gjitha këto të mbajnë në zgjuar. Dhe unë jam tani në finish, domethënë është ajo e fundit që është shumë e madhe, që është grumbullimi i gjithë gurëve lart për të vënë flamurin, po gjithsesi, domethënë, është luftë e përditshme. Vetëm se ti e di vetë ça të zgjon në mëngjes, ajo që të zgjon në mëngjes është arsye. Sa shikojmë ëndrrën? Dhe sa më të fortë ta kesh atë ëndrrën, aq më zor e ke që të hapësh rrugën. Të falenderojmë për këtë pjesën që sapo the, sepse unë kam qenë një emigrante që kam vuajtur atë pjesën e presionit në momentin që kemi kaluar në dogana dhe atë përbuzjen e pasaportës shqiptare. Dhe sot jemi krenarë dhe sjellim të gjithë miqtë tanë nga jashtë shtetit për të treguar Shqipërinë tonë të bukur, si fillim. Kisha edhe unë një pyetje, por nuk ishte pyetja ime, pyetja është nga vajza ime, e cila është 21 vjeçe, studion inxhinieri biznesi në Bruksel, është në vitin e tretë bachelor dhe Melina ka 3 vite që bën workshopin e vet në Parlamentin Evropian. Pra është një ndër anëtareve aty të dhe pyetja e saj ishte duke e ditur se unë do vija te ky podcast, se sa e kollajshme është për Melinën në shtator të kthehet në Shqipëri dhe të bëjë workshopin e vet në Parlamentin shqiptar. Kjo ishte dëshira e saj. Sa e kollajshme është kthehet në Shqipëri, jo. Ta gjej shtruar, më shumë e vështirë. Po ajo që harrojnë shumë herë se është natyra njerëzore që natyra njerëzore është e keqja harrohet shpejt, e mira s'ka fund. Kështu që dhe njeriu nuk kënaqet asnjëherë dhe pse po të kënaqej nuk do kishte progres. Por e keqja harrohet shpejt. Gjithsesi, askush nuk e ka gjetur shtruar. Normal. Ose le të themi 99.99% nuk e kanë gjetur shtruar, se mund të ketë pas njëri fat të jashtëzakonshëm dhe e ka gjetur shtruar. Dhe Shqipëria është e vështirë në mënyrën e vet, patjetër, por ku nuk është e vështirë? Nuk është e vështirë në Itali, nuk është e vështirë në Greqi, nuk është e vështirë në Kinë, kudo, qoftë çfarëdo lloj sistemi. Dhe për t'u kthyer për të bërë një stazh apo një praktik pune në Parlamentin Shqiptar nga Parlamenti Evropian, ai ka gjithë kreditët, kështu që besoj ajo do të gjë më e lehtë. Për të bërë pastaj më shumë mbasi të mbaroj shkollën, do ketë vështirësitë e veta, po ajo ka një avantazh. Nga diku fillojmë gjithmonë. Ajo ka një avantazh që ndryshe nga ti, ndryshe nga ti që u ke shkuar atje 2 vjeç me prindrit, nuk e ke pas parasysh se ke qenë 2 vjeç, që prindrit do duhet bëjnë gjithçka nga e para, ajo nuk e ka këtë problem, pra asaj nuk do t'i duhet që të mbetet me sytë nga qielli, sepse në qoftë do doj punë vërtet, mund të punoj në atë kompaninë tuaj. Po të jetë zonja të bëj gjëra, të marri stafetën, duhet të përgatitet, po që të përgatitet duhet ta fillojë nga poshtë, lart në kompani, kështu që e ka një opsion gjithmonë. Nga ana tjetër, nëse do dojë të bëjë pastaj çfarë studion? Goca? Është inxhinieri biznesi. Në rregull, ma e ka e paska të shtruar ajo. Mjafton që Është në shkollë shtetërore, është një nga nxënësit mjafton e pa ka të shtruar në sensin që do vi të bashkëpunoj me ty të rrisni kompaninë. Në fakt ajo kishte ëndra më të mëdha për veten e po, vet. Po mirë, në rregull, apo ti filloi nga këto Por ka filluar, por e ka një punë stabël ashtu siç dhe ju thatë, por ishte një pyetje e përgjithshme, domethënë për të gjithë fëmijët studentë që ne i kemi jashtë. Në praktikat e punës ne kemi një kemi krijuar një traditë dhe është nuk është e vështirë. Në pjesën pastaj për të filluar punë dhe për të punuar, kjo mvaret nga vullneti dhe nga këmbgulja si kudo tjetër, besoj unë. Nuk besoj se ka një vështirësi specifike Shqipëria që është një vështirësi që s'e kanë vendet e tjera. Në vendet e tjera për shembull, një i ri, di lexoja përpara, u bën vite tani, po një i ri në Francë bënte, nuk e di sa, bënte mbi 100 mesatarisht mbi 100, se nuk më kujtohet numri i saktë tani, po mbi 100 aplikime nëpër lloj-lloj vendesh, edhe mesatarisht bënte rreth 30 intervista që të kapte një pozicion, një vend. Pra nuk është askund e shtruar. Gjithsesi unë mendoj që uh, për shumë arsye për një vajzë si vajza jote, Shqipëria është më mirë se sa Belgjika. Mendoj unë. Dhe ne kështu mendojmë, prandaj dhe bërëm këtë pyetje se dëshirojmë të kthehemi prapë në vendin tonë. Shqipëria është më jo, ajo dëgjoj, unë nuk i them asnjëherë askujt ktheu, ktheu, ktheu. Secili ka të drejtën e vet ta bëjë eksperiencën e vet ku e shikon të arsyeshme, si qytetar i botës, nuk jemi më në bunkerin e Enver Hoxhës që s'kishe ku ike. Janë njerëz të lirë. Unë për veten time nuk pyeta njeri kur ika, nuk pyeta njeri kur u ktheva. Jeta ishte e tillë që ika u ktheva, por nuk e konsideroj që e doja Shqipërinë më pak pse ika dhe e doja më shumë pse u ktheva, e doja ashtu siç e doja në të gjitha rastet. Uh, një gjë është e sigurt që ata që kthehen janë një pasuri e madhe për vendin sepse kthehen me dije. Kthehen me dije, kthehen me eksperienca, janë shumë më të prirur të besojnë tek puna sesa të besojnë te kushëriri, te miku i mamit, te partia, te ku di unë. Kështu që ata janë vlerë aset shumë i rëndësishëm për Shqipërinë. Kjo nuk diskutohet. Po, ki besim që vajza do bëjë zgjedhjen e duhur, si të rri, si të kthehet, zgjedhjen do bëjë të duhurën. Pra ajo që do t'i thotë mendja nëse ka ambicie të mëdha, ajo është gjë e duhur. Edhe sikur të zgjedhi që pastaj të dështojë aty, dështimi do t'i shërbejë që të ne nuk e dimë asnjëherë se si zhvillohet dinamika e jetës tonë dhe ajo që sot në një moment të caktuar ne mund ta qajmë si një humbje, ajo mund të jetë në fakt hapi i zhvillimit. Ajo mund të jetë në fakt kthesa drejt fitores ose ajo që mund ta konsiderojmë fundi i botës se dështova në këtë apo në atë, ajo mund të jetë, ai mund të jetë fakt momenti që i botë të re. Domethënë po të dëgjosh, nuk e di a keni dëgjuar, po nëse s'e keni dëgjuar, duhet ta dëgjoni, është një nga gjërat që duhet dëgjuar patjetër është fjalimi që ka mbajtur Steve Jobs i para studentëve në Stanford, uh, 2004, mos gabohem. Është i jashtëzakonshëm. Ai tregon se si të gjitha momentet më pikëlluese të rrugës tij ishin momentet kur rruga e tij në fakt u ndërtua për t'u bërë ai që ishte. Po. Se thot po mos më ndodhte kjo, unë nuk do të bëja këtë. Po mos bëja këtë, unë s'do shkoja këtu. Po mos ndodhte kjo këtu, gjitha këto po mos ndodhte, po mos ndodhte ishin gjëra që pikat e kthimit. Ishin pikat ku ai kishte menduar që mbaroi gjithçka. Në fakt jo. Kështu që duhet besuar te ëndrra me sy hapur, duhet ecur me kokën, si thonë, si thonë italianët? Testa Testa in giù e pedalare. Po. Ul kokën edhe jepi pedaleve, shko përpara. Më kujtoi shprehje një miku tim nga Dhërmiu është, që duhet të ecim si pula thot. Dy pika ujë, faleminderit o Zot. Dy pika ujë, faleminderit. Pula kur grutit. Dhërmi, e prandaj jetojnë gjatë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Uh, ishte kënaqësi. Unë në fakt mbas çdo podcasti me të tilla karakteristika i ndjek gjërat që vijnë këtu, kështu që këto programe do t'i ndjekim me prioritet, do t'ja përcjell drejtores së AKU-së që t'i shofi, të vihet në kontakt me ju. Ndërkohë që besoj që shpejt do të shpallim edhe atë programin e ri që u thash. Unë kam dëshirë ta quajmë dyfisho ndërmarrjen. Po të shohim si do quhet në fund emri, po kjo është ideja. Shumë rëndësishëm mekanizmi. Po. Këta ishin uh, të ftuarit e sot.